Edhe është rëma ime, ti e di shumë mirë që me fjalët nuk jam mirë, por do edhe falemderoj nga zemër, se ke sakrifikuar gjithë jetën për ne, na ke mbështetur pa fund, na ke dhënë dashuri pa fund, edhe kemi kuptuar që do më thënë të kesh familjen mbi gjitha, edhe unë me Dimitrin inshallah, një ditë të bëm një familje që që keni bërë ti me babin bashkë. Prandaj për ne, je gjithçka, të duam pa fund, edhe ato që të them është, të jesh gjithmonë si që je, edhe mos të ndryshosh për asnjëri. Të duam shumë, edhe je shpirti jonë, të duam shumë më. Ah, sa emocionet bukura, e? Ishte bukura dhe ajo pjesa e Shqipes. Fëmi të lindur jashtë, jetojnë jashtë, vazhdojnë të flasin Shqip kaq bukur. Dhe kjo është një tjetër vlerë. E juaja,